Kush është Jezusi sipas Biblës? Bibla nuk thot që Jezusi është veç njeri i mirë apo veç profet. Bibla thot që Jezusi është vetë fjala e Perëndisë që ka ekzistuar para gjithçkaje. Në fillim ishte fjala, fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Vetëm disa vargje më poshtë thot diçka shumë më të fortë. Dhe fjala u bë mish dhe banoi mes nesh. Kjo nuk do të thotë që qielli u zbraz. Bibla tregon që Perëndia është i gjithpranishëm, ai mundet me u shfaq kudo. Puna është kjo. Fjala mori natyrë njerëzore pa e humb natyrën hyjnor. Prandaj Jezusi fal mëkate, pranon adhurim dhe flet me Atin. Dhe në fund të misionit të tij, Jezusi thot: "Shkoni dhe pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë." Një emër, një Zot, por tre persona. Edhe njëri prej tyre u misheru për me na shpëtu prej pasojave të mëkatit, sepse ai na do. Kjo është çka thot Bibla.